Vaksina MMR që injektohet tek fëmijët nga mosha 12 deri në 15 muaj dhe që i mbron ata nga fruthi, rubeola dhe shytat nuk shkakton autizëm. Kjo u pohua në emisionin Njerëz në Fokus të gazetares Ola Bruko me përgjegjësi të plot nga doktoresha Silva Bino nga Instituti i Shëndetit Publik dhe Denata Toçi, psikologe që trajton dhe fëmijët e prekur nga autizmi. Institute of Medicine është pranuar botërisht dhe mbledh të gjitha studimet botërore, qoftë çdo lloj vendi që janë kryer, të cilat i analizon, i cili na tregon sot që MMR-ja nuk është shkaku i autizmit. Studimet e fundit tregojnë asnjë lidhje për sa i përket vaksinimit të MMR-s dhe autizmit. Ne sot kemi një le të themi një përkufizim më të mirë të autizmit. Sot ekspertët më të shumë bien dakord që shkaku i autizmit është përpasoja neurobiologjike, pra që ndodhin që në zhvillimin e fëmijës në fetusin e nënës. Sot ne kemi të dhëna studimore që na tregojnë se autizmi shkaktohet si pasojë edhe faktorëve ambiental ose predispozita e fëmijës plus faktorëve ambiental. Shumë ekspertë që sot dhe shumë studime që bien dakord dhe na thonë se autizmi ka dhe shkaqe gjenetike. Sipas një studimi të 15 viteve më parë nga Andrew Wakefield, një mjek britanik të publikuar në gazetën prestigjioze mjekësore The Lancet, ka një lidhje mes vaksinës MMR dhe autizmit, duke këshilluar në vend të vaksinës trivalente një vaksinim të veçantë për çdo sëmundje. Kjo bëri që shumë prindër të mos pranonin të bënin më vaksinën MMR, çka solli një shpërthim të epidemisë së fruthit në gatin e të gjithë Europën në vitin 2008. Mjeku investigua nga CNN dhe emisioni Njerëz në Fokus e publikoi të plotat të investigim. Ndërkohë, sipas gazetares Kostana Morava, e cila është njëkohësisht nënë e një fëmijë 10 muajsh në Shqipëri, ekziston një terr informativ për sa i përket vaksinave. Pri ne i kemi me zgjedhje. Do të thënë që në këtë moment un jam e terrorizuar. Jam nënë e re, s'kam 24 orë që jam bërë prind dhe vinë më vaksinojnë fëmijën pa më pyetur. Të njëjtin shqetësim ngriti dhe Elira Çepani, juriste dhe nënë e një fëmije 8 muajsh, e cila ka zgjedhur që programin e vaksinimit për të birën ta ndjek në Itali. Në qoftë se fillohet me një paketë të caktuar vaksinash, nuk mund ta bësh në disa vende të ndryshme. Un pata fatin sepse un kam jetuar mbi 15 vjet në Itali dhe pata fatin ta bëj atje. Por kjo nuk është një zgjidhje. Pyetjes së ngritur nga Morava dhe Çepani, por edhe nga shumë nëna të reja në faqen e Facebook Beba dhe Voglush, se përse në vendin ton nuk aplikohet vaksina teke. Zonja Bino u përgjigj se në Shqipëri nuk ke vaksina teke sepse jemi një vend i varfër dhe shteti nuk ka mundësi për të paguar. Por kur prodhon një vaksin 6 valente, do me thënë që të vlej për 6 sëmundje, është ti nuk e shpon fëmijën disa herë dhe ky lehtësim i madh për programin e vaksinimit. Kjo nuk është as pak e dëmshme për fëmijën, u shpreh Bino. Psikologja Toçi theksoi se edhe vaksina mund të ketë rrisqe, ndaj duhet treguar shumë kujdes nga prindi dhe mjeku për të përcaktuar nëse fëmija duhet ta bëjë një vaksin apo jo. Shumë prindër identifikojnë në mënyrë, do thosha unë, fatkesish rastësore me MMR-n, po jo se MMR-ja është një vaksin e cila nuk pas ka rrisqe. Dhe vetë industrit e vaksinimit shpjegojnë që vaksina ka rrisqe. Nëna dhe prindrit dhe mjekët duhet bëjnë kujdes, a është gati një fëmijë të mund ta marrë vaksinën e MMR-s apo jo?